Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! I thoni lam të mirë diabetit, receta me dy përbërës që bën mrekuli. Diabetit tip 2 mund të duke si një diagnozë marra mëndëse, pas i kërkon që një person të reguloj aspektin e stilet e jetës të ti për të shmangur kërcënime e rritjes në niveleve të shqeqeje në gjak. Për fatin ton të mirë, marja e vendimeve më të shëndechme me dietën mund të ndihmoj në regullimin e nivellit të shqeqeje në gjak dhe prova në bështesin pyrje në një qaj të veçat. Diabetit tipi 2 është një gjëndje e rëndë insulinës që bën pankreasin tuaj të, të mos funksionoj si duhet, ose pankreasi juaj nuk mund të bëj insulin të mjaftueshme. Provimi do i dobët i insulinës bën që nivelet të sheqerit në gjak dhe të vazhdojnë të rriten dhe nëse nuk trajtohet mund të paraqesin rrezik të madh shëndetësor, si çan sëmundje të zemrës ose sulmi në tru. Për fatin tonë të mirë, vendimet mbi dietën mund të kompensojnë mungesën e insulinës dhe të sigurojnë një mbrojtje të fortë kundër rritjeve të niveleve të sheqerit në gjak. Disa ushqime duhet shmange të shmangen ose të shkurtohe në mënyrë drastike për të shmangur rezikun e rritjes në niveleve të sheqerë në gjak, e si redhoj i përgjithë shumë ushqimor të renditura në indeksin e glicemis që janë të mira për të shmangur edhe konsumimin e moderuar për të menadjuar nivelin e sheqerit në gjak. Indeksi i glicemis ose gëji madhe si një ushqim që përmban karbohidrate që ngren glukozën në gjak një ushqim me një GI të lartë të rritë rezikon e glukozës në gjak, më shumë se sa një ushqim me një indeks kliktamik të mesëm ose të ullët. Si pas shudjathës Amerikanët të dietave dhe të diabetit, planifikimi i vaktit të indeksit glicemik përfshi, zhjithë në ushqimeve që ka një gëjit të ullët ose të mesme. Nëse kombinoni një ushqime një gëjit të lartë, mund të kombinoni me ushqime me gëjit të ullët për të ndihmuar në ekulibrimin e vaktit shembuj të ushqimeve që përmbajnë në karbohidrate me një gjej të ulët përfshinë në fasulet të thata dhe bishtajoret, patatet të hëmla, shumicë e frutave dhe shumë bukë dhe drithra. Përfshirja e pjeve të caktuara dhe ushqimeve të uaja mund të ndihmojë gjithashtu në mbajtje në në kontrol të niveleve të sheqerit dhe ulluntimet reagojnë edhe me pirje në të kamomilit. Ulluntimet që etojnë përfshinë në shëndetene e pirje së qajtë kamomilit dhe siguroj nëse vetitet i antiflamatore mund të parandalojnë dëmtimin e qelizave të pankrasi tuaj, gjë që ndodh me nivelin e lartë të sheqeri në gjak që mund të ngrjet në mënyrë kronike. Në një studim të 64 personave me diabet, ata që konsumonin kamomil gjdo ditë për vatet të ndryshme të ditës kishin nivele të konsiderueshme më të ulta të sheqeri në gjak se sa ata që konsumonin ujë. Për më tepër, disa studime sugjerojnë se çaji kamomili mund të ulë nivelin e sheqerit në gjak me një sasi të konsiderueshme, por gjithashtu mund të jetë i dobishëm në parandalimin e thithjes së sheqerit në gjak pas ngrënies. Njerëzit që vuajnë nga diabeti ndjehen të stresuar ku niveli i sheqerit të tyre rritet ndjeshëm. Kjo mund të sjellë edhe rezultate të cilat mund të jenë jo të mira për nivelin e lartë të stresit. Në rastet të rrave një nivelli lartë i sheqerit mund të ndodhe dhe përshka këti lacheve që nuk funksionojnë dhe ju duhet të takojnë me mjeku. Ekspertët shprejnë se si ka disa gjëra që mund të bëni për të normalizuar nivelli në sheqeri në gjak. Me sheqeri për para se tani mund të keni edhe ndryshime të vakteve tuaja uaja ushqimure. Matja nivellit të sheqeri në këtë mënyrë do ju tregojë saktësisht për ilaqet se si funksionojnë gjithashtu dhe ju jo ndihmojnë të daloni, qëfar rushime përbëni edhe me rritin e konsumimit të lartë të shëgjerit. Kontroloni që mëngjes nivelin e shëgjerit, bëni disa ndryshime të vogla. Nëse diabeti është i lartë në mëngjes, mund të provoni të bëni disa ushtrime dhe të kufizoni sasin e ushqimit për vaktin të uaj të arshëm. Nëse shëqeri është i lartë, mendoni se qëfar keni ngrënë natën e kaluar, për të shmangur konsumimin asaj në vaktet të tira. Qëndroni të qetë, jo gjithmonë në shushime që mund të shkakto rritje të niveleve të sheqeri në gjak, dhe njërë shumë stres ose angth mund të shkakto e në diabetit, pra ndaj mundoni të qëndroni të qetë dhe të gjeni kohë për të pushuar. Bisedoni me mje kontuaj, mund të ndollë që pavarësit se sa i kushtoni kujdes ushqime dhe qëndroni të qetë, diabeti qëndroni lartë. Në rastet të tila, duhet të bisedoni me mjekun tuaj për të ndjeku një bazë të re të djetave tuaja ushqimore kundur problemeve të diabetit. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoja të bënit like edhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që do informuhen dhe miqë të duhet. Trupi ka tendenësën të tregojë me njerë kërë diçka nuk shkon si duhet me ju, i tila është rasti sheqeri në gjak ku nivelli është shumë i lartë, simptomat janë të menjëshme. Kemi të bëjmë me mjekullimin e shikimit nga dalësimi i shërimit dhe uri e vazhdueshme. Kur trupi është i sëmur ose i goditur nga stresin, ishtë të prodhoj hormone, një që nëzisi në rritjen e sheqeri në gjak. Shkaktar të tjerë të nivell të sheqeri në gjak, mund të jenë mungese insulinës dhe medikamenteve dhe diabetit, grënja e të për të karbohidrateve, mungese aktivitetit fizik, së mundjet infektive, medikamentet e të tjera. Si pas të dhënave, kur nivellet e sheqeri në gjak janë të e të larta me kalimin e kohës, ato shkaktojnë dëmtime të enve të gjakut. Një gjithë të dhe mund të nëzis edhe ataku në zemër dëmtimin e veshkave, dhe humbje të shikimit, problemet të vazhdueshme edhe problemet nervore, shëndet të lik, të lëkurës dhe infekcione. Në këtë video të të mësoni më shumë për shenjat paralaj më ku sheqeri në gjak bëhet i rezikshën. Një prejtyre është edhe mpirjet. Niveli i sheqerit në gjak shkakton mpirje të duarve dhe të këmbëve. Kjo shkaktohet nga neuropatia diabetike, një komplikacion i sëmundjes. Do të keni uri e vazhdueshme. Trupi ka nevoj për një sasi të caktuar të sheqerit në gjak, falë të cilës prodhojnë energji, mungesa e kësaj mund të shkaktoj uri të vazhdueshme. Urinimi një mi të përt. Nivellit të sheqerin në gjak përfundon në veshka dhe në urin që përtitet në së shumë të melëngje për rjedhoj të urinimit të tepërt, Etje e tepërt, Bashk me urinimin e tepër, nivelli lartë të sheqere në gjaka të ndenësën të shtoje etjen, Rënja ose shtimi pashpjegua shumë në peshë, kur që liza nuk ka në glukozën e nevojshme trupi djek masë muskulare, kjo shkakton një rënja ose shtim të pashpjegua të peshës. Vështirësine për qëndrim Truri vuan nga mungesa e kulibrave të organismit, nivelli lartë të sheqerit në gjak mund të shkaktojë vështirësi në përqendrim dhe probleme me muskujt. Shërim i ngadalshëm. Niveli i lartë të sheqerit në gjak mund të dëmtojë nervat. Nëse vëreni për lëndimet të lëkurës që shërohen në vështirësi, atëherë është koha të kontrolloni nivelin e sheqerit në gjak. Marë mendje dhe mjegullim i shikimit. Nëse të dyja këto ndodhin krijt papritur, atëherë është e rëndësishme të mos i injoroni. Nivelli lartë i sheqerit mund tjetë një shkak i fshehur i këtyre dy simptomave kryesore të ti. Përndaj të regoni të kujdeshëm dhe para qitu një tek mjeku për të bërë egzaminime të durat të shëndetit uaj. Diabetit tipi 2 është një gjëndje mjekësore e cila është kronike në të cilën nivellet e sheqerit ose të glukozës grumbullohen në qarkullimin e gjakut. Hormoni insulinës do të ndihmojë në lëvizjen e glukozës nga gjaku i huaj në qelizat tuaja, ku mund të përdoret për energji, por me diabetin e tipi 2 qelizat tuaja nuk janë në gjëndje të përgjigjen për insulinën ashtu si duhet dhe kështu filon edhe shfaqe e problemeve të diabetit. Në fazën e më vëndshme të sëmundjes mundjes, trupi juaj mund të prodhoj edhe dhe sasit të vogla të pamjeftueshme të insulinës. Diabeti pa i tipit 2 mund të qojnë në nivele kronike të lartat të glukozës të cilat mund të shkaktojnë disa simptoma dhe potencialisht të qojnë në komplikacione të rënda shëndetsore. Në diabetin e tipi 2, trupi juaj nuk është në gjëndje të përdorë në mënyrë efektive insulinën për të sjetë glukozë në qelizat të Kjo bënd që trupi juaj të mbështetë në burime alternative të energjistë të indit të moskujve dhe të organeve të uaj. Kjo është një reakcion zingjirë që mund të shkaktoj një sërë simptomash. Diabetit tip 2 mund të zhvillohen nga dalë, simptomat mund tjetë të lehta edhe të fillojnë të shfaqen në simptomat e ershme që përfsi. Uri të vazhdueshme, munges energjie, lodhje, etje e tepërt, urini mishpesht, vizioni pa qartë, dhim bjendjes i shpimit të gjilpërave, mpire duarve të këmve dhe simptomat të njashme me to. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani një datër një profilin të uaj në mënyrë që do e informohen dhe miq të duk.